se shifrat e buxhetit për menaxhimin e pandemisë janë të llogaritshme, efekti në ekonomi është ende i pallogaritshëm nga efektet para të COVID-19-s. Bizneset përgjatë gjithë kësaj periudhe kanë raportuar dhe janë ankuar për rënje të theksuar të xhiros, por nga ana tjetër Ministria e Financave në buxhetin e vitit 2021 parashikon se situata do të jetë optimiste me një rritje ekonomike prej 5.5%, por pavarësisht këtyre shifrave të raportuara nga Ministria e Financave, situata mbetet ende e pasigurt pasi gjithçka do të varet nga dalja e vaksinës. Po për të folur më shumë për këtë vit të vështirë për biznesin, un kam në studio zotin Vullnet Haka që është antar i bordit nga Bashkimi i Prodhuesve të Shqipërisë. Përshëndetje dhe faleminderit. Faleminderit ju. Zoti Haka, në fakt jemi në mbylljet e vitit 2020. A mund të themi në vërtet që ky vit që po lëm pas ishte më i vështiri në dy dekadat e fundit? Mund ta themi me plot gojen që është një ndër më të vështirët. Nëse do të përjashtojmë atë të 97-s, 98-s që dihet, në aspektin ekonomik, ky është një ndër vitet më të vështira. Sepse nuk kemi vetëm pandeminë, ne vazhdimisht theksohet pandemia, por mos harrojmë që vim edhe nga tërmeti, nga pasojat e tërmetit të 26 nëntorit dhe pastaj pasojat e pandemia. Por në të vërtet, unë do të shkoja më tej, do të thoja, valë ne për para tërmetit dhe para pandemisë e kishim shumë mirë ekonominë? Sigurisht se kishim shumë mirë. Ne nuk duhet harrojmë që në të gjitha raportet e doing business në vitet e fundit, Shqipëria ka pas përkeqësim për klimën e të bërit biznes. Është pasqyra më e saktë se çfarë po ndodh me ekonominë. Dhe unë më tepër se sa do të doja të analizoshim tek se sa dha qeveria, se sa mbështeti qeveria për çështjen e pandemisë dhe jo vetëm, më tepër problemin e shof në themelit e ekonomisë tonë, në strukturën e ekonomisë tonë, në mënyrën e zhvillimit që ka ekonomia e vendit tonë. Këtu ka shumë problematika që janë themelore të cilat pengojnë ngjarjet ekonomike. Shto këtu si vlerë shtuar negative e populizmit në rritje që qeverit kanë bërë në këtë 10-vjeçarin e fundit mbi ekonominë. Me synim për të pas përfitime me vota, me vendime populiste, shpesher kanë dëmtuar rënd ekonominë e vendit, zhvillimin ekonomik të vendit. Pra nuk është vetëm kjo rasti i tërmetit apo i pandemisë, të cilat kanë sjellë këtë rezultat që ne po prekim me dorë sot. Ndoshta këto janë emergjenca të forta, të thella, të cilat na tregojnë ndonjëherë zbuluar se sa problematik e kemi në organizimin ton ekonomik, dhe këtu e kam edhe në funksion të politikë bërjes, sepse në një rast emergjencë si puna e Covidit, është shumë evidente, shumë e qartë që edhe ato pak ndihma që u dhanë, të cilat në analizat që janë bërë, që janë publikuar, janë më të ulët në rajon, është edhe se si u dhanë, për çfarë u dhanë, me çfarë eficiencë ato u shfrytëzuan. Pikërisht, meqense kush janë instrumentat që duhet t'i japin këto ndihma, t'i materializojnë. Pikërisht, ke këto pikpyetje që ju ngrini. Në fakt, sa e keni ndjerë vërtet mbështetjen e qeverisë, ju si komunitet biznesi, në këtë vit të pazakontë? Unë do thoja që qeveria, për shkak se nuk ka edhe një kuadër ligjor të plotësuar për rastet e emergjencave, pa le pastaj që të ketë të ndërtuar instrumentat për t'i jetësuar këto ndihmat apo mbështetit që jepet në rastet e emergjencës, qeveria ka qenë kaotike. Dhe po të shikosh vetëm aspektin e dhënjes lejeve për industritë të cilët produse, të cilët ishin të lejuar të operonin në periudën e lockdownit, ka qenë në periudën e parë ka qenë një kaos. Tjetër gjë është grupi i ekspertëve cilët urdhëronin mënyrën e mbylljes apo procedurat apo lejimin atyre që të vazhdonin. Tjetër gjë është policia, dhe ndërkohë që Ministria për Mbrojtjen Sipërmarrjes ishte gati call centeri i që merrte problematikat nga biznesi dhe bënte ndërmjet policisë apo, pra një situatë as pak e nevojshme, dhe po them vetëm për çështjen e lejimit të funksionimit. Pa le pastaj të vim tek çështjet e mbështetjes.
është bërë karakteristikë, është bërë modë të një që qeveria dhe ato vendime që merë, i merë pa u konsultu me Sipërmarrjen. Ose edhe nëse thrasin formalisht, dhe pastaj kur vjen puna për të ndërtuar instrumentin për t'i realizuar ato, absolutisht nuk konsultohen me Sipërmarrje. Pikërisht, këtu doja të ndalesh, se ky vit në fakt ka pasur disa ndryshime të forta ligjesh fiskale. A ka pasur qeveria ndonjë konsultim me ju, me komunitetin e biznesit? Ju ka pyetur? Nuk po flasim për ligje se ju po i referoni periudhës emergjencës së Covidit. Po, më pas shuan disa ligje, disa taksa u shtynë në kohë për t'u paguar. Në këtë sens e kam. Të gjitha këto kanë pas një, edhe kur kanë pas gjasë me një konsultim, ka qenë thjesht formal. Pra, biznesi është të rritur, është dëgjuar, dhe pastaj kur është prodhuar instrumenti për ta zbatuar këtë, nuk është konsultuar më. Qeveria ka bërë atë që ka menduar ajo se ka qenë më e mira. Por unë e thash që në kryetherës, fondet kanë qenë më të ulta, të vëna në dispozicion kanë qenë më të ulta në raport me Maqedoninë e Veriut, në raport me Kosovën. Dhe këtë deklarim nuk është se po e bëj unë. Kjo është... E ka thënë dhe shumë në janë. Po. Dhe unë jam duke thënë që për shkak mos konsultimit real, eficiencia e këtyre fondeve të dhëna, por rjedhoj ka qenë shumë e dobët. Qeveria sot po të flasësh, mburret që ne vum dy herë fonde garancije në dispozicion dhe ju biznesi nuk i përdorët. Por natyrisht biznesin qofë se nuk po bën biznes, nuk mund të prodhoj biznes, është i pasigur për të bërë biznes. Pse do shkojnë bank marri borç për një gjë që e din që nuk do i ndodhi? Për qëfar arsye? Pra, qeveria duhet kishte mobilizuar amortizatorët social në bashkëveprim me biznesin. Pra thonë se 3 muajt e parë ju nuk do të hiqni punëtorët nga puna, pavarësisht se nuk do keni punë, pavarësisht se ju janë anulluar kontratat me eksportin e të gjitha, kaq përqind të pagës këtyre do ta mbuloj unë me asistencën për emergjencën dhe kaq përqind do t'i mbani ju. Dhe okay, as kush nuk e dinte, as qeveria nuk mund ta dinte se sa do zgjaste, por kjo mund të ishte me një periudhë çdo 3 muaj dhe të mbanin pra zinxhiri ekonomik kryesisht ai prodhimit të mos ndërpritej. Megjithatë, në fund të këtij viti, zoti Haka, si është gjendja e bizneseve që ju përfaqësoni në shoqatën e prodhuesve? Po në rikuperuar rikthimi të paktën në punë i punonjësve? Këto janë me sektorë të ndryshëm prodhues, të cilët një pjesë operojnë vetëm brënda vëndit, një pjesë operojnë brënda vëndit dhe në eksport, një pjesë janë totalisht në eksport, janë me specifikat të ndryshme dhe nuk është se ka një prerje për të gjithë. Fatë mirësisht, këto rezultate nuk është se janë aq negative sa priteshin, dhe për këtë ndoshta kanë ndikuar dhe ndihma e madhe që vëndet e bashkimit e Europian kanë dhënë për biznesin atje, dhe ato që janë pritës të produkteve tonë, pra janë importues, ndoshta kjo ka qenë një e mirë e cilë ka ardhur nga këto masa që janë marrë në vëndet e BE-s, por kemi edhe shumë Sipërmarrje që raportojnë më shumë se 50% reduktim aktiviteti, por rjedhoj edhe reduktim të personelit humbjet vëndëve të punës. Nisur ka kjo situatë, si prisni ju, zoti Haka, vitin 2021? Ne shpresojmë, ne jemi të detyruar si Sipërmarrës që të anojmë nga optimizmi dhe jo nga pesimizmi, dhe një faktor i rëndësishëm që na jep neve këte janë masat që vëndët e bashkimit Europian kanë marrë në funksion të bizneset të tyre, që për rjedhoj janë një potencial dhe për ne, atje ku ne eksportojmë, por do të thoja që qeveria nuk duhet të quaj si problem të te i kaluar këte, qeveria duhet të mbështesi pa tjetër biznesin prodhues, eksportues, me paketat të cilat do të garantojnë vazhdimin dhe zgjerimin e prodhimit dhe përrjedhojë dhe të eksporte. Këto masa, të gjitha vëndet, përfshi dhe vëndet e rajonit, i kanë dhe në kushte normale. Ne jemi shumë brapa në këtë pikë. Ne nuk kemi asë një agjenci që mbron apo siguron eksportet, që në kushte normale do të ishte. Ne nuk kemi asë një instrument financiar apo një
një entitet të shtetit i cili do duhet të përçonte këto politika apo këto instrumenta ekonomik për të mbajtur si përmarrin produsën punë. Të mos prishe zinxhiri ekonomisë, të mos prishe marrëdhënie që pundonësi ka me punëmarrësin, të cilët janë në vështirësi, ishin dhe përpara pandemisë goxha në vështirësi. Dhe mendoj që një paketë e tillë e strukturuar vetëm në konsultim të drejtë për drejtë me biznesin prodhues eksportues, do të ishte një mbështetje shumë e mirë që mund garantonte një rikuperim të humbjeve apo dhe krijimin e mundësisë për të zhvilluar në vitin që vjen, për të pasur rezultate pozitive. Okej, le të shpresojmë që paktën 2021 të jetë më pozitiv se 20-a. Unë e thashë në kryeterës, ne jemi të detyruar që të jemi optimist. Zotja ka, unë faleminderit që ishe sot me mua. Faleminderit dhe juve. Nderuar teleshikues, kemi një shkëputje të shkurtër publicitare dhe do rikthehemi në pjesën e tretë për të folur për ndryshimet e buxhetit që prekin pensionistët. Vetëm pas pak. Biznesi dhe paraja, bankat dhe financat, investimet dhe falimentimet, përgjigjet mbi ekonominë i gjeni në kanalin ton zyrtar në YouTube. Klikoni tani.